Zonët rurale të Krujës në qarkun e Durrësit janë kthyer në hambarin e vërtet të kultivimit të bimëve narkotike. Një tjetër operacion i policisë së shtetit i goduar Kroi Gjarprit ka zbuluar mbi 1300 rrëm bimë narkotike të llojit kanabis sativa, të mbjellë në fshatin Shijes. Vetëm një ditë më parë, uniforma blu zbuluan dhe azesuan më shumë se 1500 rrëm narkotike kanabis të mbjellë në fshat Larushk dhe Zall. Burime zyrtare për në durës bëjnë të ditur se mbas mbledhe së prove materiale për veprën penale të kultivimi dhe prodhimi të lëndëve narkotike, bimit e kanabis sativës u azjesuar me djegje. Si pas burimeve, bimit kishin arritur 180 në lërsin 120-180 cm. Efektive të drejtorisë e polisisë së shtetit në qarkun e durësit janë bërë pjesë aksionit kombëtar për zbulimin dhe azjesimin e bimve narkotike janë ndërprerë kryesisht në zonat rurale, ku në qarkun e Durrësit kruhej afronkushet më të përshtatshme për kultivimin e kanabis sativas. Gjatë gjithë muajve të fundit kontrollet kanë qenë të përqendruara në fshat dhe krujës, ku bimë narkotike janë zbuluar në Nikel, Cudhi, Thuman e të tjerë. Megjithatë, në pjesë ndërmuese të rasteve, bimë narkotike ka qenë mbjellë në, në parcele të izoluara, shpesh dhe pa pronar. Në këto kushte ka qenë pak e vështirë identifikimi i personave përgjegjës që i kanë mbjellë ato.